Për dallim prej të rive, te personat e moshum, çrregullimet seksuale ose problemet me ereksionin kanë për bazë gjithmonë një çrregullim organik, që nënkupton moszgjerim të duhur të enëve të gjakut dhe te këta, te kjo popullatë, te këta persona është e indikume, është e mirëseardhur përdorimi i këtyre barnave që i përmendim, që i përmendëm më përpara. Në popull zakonisht njihet si Viagra. Viagra është një emën një emën tregtar i substancës që quhet sildenafil. Ka emra të ndryshëm, ka Viagra, ka Degra, ka Kamagra, ka shumë emra dhe është një grup tjetër i barnave i ngjashëm me to që bën në pjesë në grupin e substancës aktive tadalafil, e që në popullatë kryesisht njihet si Cialis. Personat, po them të moshum, se në seks nuk ka moshë. Seksi është anglisht thonë long life, është i përjetshëm. Dhe çdo person i shëndosh që e ka një partner mundet me u angazhua në forma të ndryshme marrëdhënie seksuale. Por në njihet si bari që duhet me u përdor në momentet kur pjesët tjera ose organet tjera funksionojnë mirë, kryesisht zemra dhe sistemi nervor qendror, dhe ka dështime ose ka probleme për arsye të ndryshme të qarkullimit gjakut dhe për pasojë mos hapje e tyne dhe mos aftësisë së penisit me u mush me gjak, atëherë është e indikume, është e mirëseardhur me i përdor këto. Por gjithsesi përpara çdo përdorimi, secili person i moshum është mirë me u kontrollu te mjeku për disa arsye. E para, me e pa gjendjen e tina të sistemit kardiovaskular, pra punën e zemrës, tensionit dhe me pa a merr barna tjera, sepse Viagra dhe barnat e ngjashme me Viagrën nuk duhet me u përdor nëse pacienti ose personi merr një grup të caktuar barnave, nga grupi i barnave që quhen nitrate dhe nuk duhet me i përdor persona që kanë anginë të rëndë ose shtrëngim të madh në zemër. Çka po ndodh te na? Shumë pak ose aspak nuk i përdorin këto barna sipas udhëzimit të mjekut. Pse ndodh kjo? Sepse popullata e moshume ose personat në moshë ma të shtyme kanë turp me shku te mjeku dhe me i kërku këto barna. Mjeku për pasojë nuk i pyet ose shumë rrallë e pyet pacientin a ka ndonjë problem seksual, a ka partner, a ka dëshirë me pas marrëdhënie seksuale, në mënyrë që me jap mundësi pacientit me fol. Mjeku nuk e pyet, ky nuk fol, edhe çka i mbetet këtina, me shku në barnatore, me e lyp këtë bari, prap, pa bisedu me farmacistin, po me do sheja, me do sinjale aty, që me i bo me dije për çka është fjala, edhe farmacisti prap, pa asnjë sqarim, e shet në letër ose në dorë, ja merr të hollat dhe ky e merr atë bari e fut në xhep pa e pas asnjë njohuri bazike çka ka me bo me të. Dhe duke mos i ditë mekanizmin e veprimit, ajo që tha ma herët, që këto barna veprojnë vetëm kur ka stimulim. Çka ndodh me ta? E merr një bari, e merr një partnere, edhe niset kryesisht këta janë persona që po flas për persona që kanë partner dikon jashtë martesor. Për dallim prej atyne që marrin këto barna edhe i përdorin në shtëpi. Këta janë pak më të rehatshëm se zakonisht kur i merr për përdorim në shtëpi me partnerin e përhershëm, e din që e ka një farë kohe të programume kur ka me u angazhu marrëdhënie seksuale. Ndërsa këta tjerët që i përdorin për partner jashtë martesor, e merr barin, e ka marrë partneren, ajo nuk e stimulon, nuk e prek se është partnere me pagesë dhe Çka po ndodh ose arsyeja pse këta po pësojnë prej këtyre barnave është që kur afrohen te moteli ose te vendi i caktuar ku janë nisë me shku, e sheh e kqyr penisin, nuk ndjen që ka ereksion, për pasojë e merr edhe një. Thotë nashta e kjo e dyta më ndihmon pak dhe kjo është arsyeja e parë pse njerëzit vdesin në motele. Domethënë konsumimi i Viagrës së dytë ose i tabletës së dytë është një prej shkaktarëve më të shpeshtë që këta persona vdesin si pasojë e marrjes gabume të këtyne. Një faktor tjetër shumë i rëndësishëm që duhet me pas parasysh te personat në moshë është që marrëdhënia seksuale është aktivitet fizik, kogja i rëndë. Dhe çka ndodh këta? E marrin Viagrën ose Cialisin, fitojnë ereksion dhe angazhohen në marrëdhënie seksuale në cilën ka ereksion dhe tenton me çdo kusht me përfundu atë marrëdhënie seksuale me një ejakulim. Pa e ditë që në moshën pak ma t'shtymë, jo gjithmonë secila marrëdhënie seksuale duhet me përfundu me ejakulim. Dhe insistimi ose tendenca që domosdoshmërisht me kry marrëdhënien seksuale me ejakulim, mund të çojë deri te mbingarkesa e zemrës. Dhe Kjo kategoria e dytë pra vdesin për shkak të mbingarkesës së zemrës pa pas mundësi me ejakulu dhe me përfundue marrëdhënien seksuale. Prandaj duhet një mobilizim i përgjithshëm edhe i profesionistëve shëndetësor, edhe një vetëdisim i popullatës që mos me i marrë këto barna pa udhëzim të mjekut dhe pa përshkrim të farmacistit.